Ne vazhdimisht edhe si grup parlamentar po bindjetan kryesia qendrore si timoni kryesor i orientimit politik, vazhdojmë me angazhimet tona cilat i pati filluar në mënyrën shumë të suksesshme qeverisja e Zotit Mustafa, e cila meriton i duar trokitje tu i tu. Për krejt punën e mirë që pati bërë, e cila për fat keq nga qeveria tani po devijohet dhe lejoni them zonja të nderuara pa dashë të ngjallë pesimizëm të ju, por friga është evidente te çdo qytetar, ju për ditë po e shihni edhe një kriter që pati hjek apo ishte i plotësuar për të antarësuar BE, kriteri për luftë kundër korrupsion të ju rikthy kësaj qeverie, tu e pa se e kanë zanat këtë punë, dhe për fat keq, rezervat shtetërore që një ekonomist i shkëlqyn, një shtëpiak i mirë që është edhe traditë familjare, po them, çdo familje në Kosovë, që ta mbajnë një rezervë për ta rujtë edhe dinitetin, edhe në familje edhe në shtetë, atë rezervë të financave po e shpenzën këtë qeveri, po e shpenzën në mënyrë jo të drejtë duke bërë ndarja dhe thuj se është këtë qeveri është ndru në një arkë, e cila veç bën pagesa edhe atë pandë një kriter të matëshëm. Neve në ambetët të vazhdojmë edhe tutje në këto puna që më tepër, kur edhe personi që duhet të ishte unifikus presidenti i vendit tani, duke i ditur edhe duke i ndjerë thelësisht boshllëqet që i ka dhe deficitet politike që i ka, vazhdojmë të paguaj biografi për të mbushat boshllëqet, dhe duke mos pas sensin për me kuptu madrinë e presidentit Trugova, vazhdo në të fyje jate. Në këmë 28 vjetor, ndu ta përsëres edhe njëherë një fjarë të mabë të presidentit Trugova, në mesin e të gjithë aty në fjarëve të mabë, punëve të mabë që i ka bo, se forumi i grubas i LDP-s është pjesa më aktive e LDP-s. Le të në falin, të apo, që është ku ka thëmë. Që është ku ka thëmë, sepse është ku ka qenë. Ashtu ka qenë, sepse gratë nuk u ndalën kur në ndërtimin e lirisë, në ndërtimin e shtetit pavarur të Kosovës. Ne kanë eklipsu qëllit 3-4 komandanta, këtë skoti, që 10 vite në nuk ndërgjojmë kurse tjetër, vështë të thonë, ne kemi qëlleru Kosovën, jo. Kosova në shlirojë populli Kosovës, e shlirojë shtetarë të Kosovës, e shlirojë gratë të Kosovës, me përëmë në Kosovës. Në ju mendoj që është momenti i fundit që na do të bojmë përpjekjen maksimale të nalim këtë keqe. Dhe kretë në fund, zonja kryetare, së mundëm mas me thamë që gratë e Kosovës, gratë shqiptarë, anit se sot, nuk janë shumë në përpozita në bërë. Asë më rrënë në LDP-s, nuk është shumë e fëqizume gruja. Pra ndaj unë jo bëjthirje, po thjesht nuk për bëjthirje asë kërësisës përkuj, vetë forumit grusë, vetë grabë, të përrujnë edhe ma shumë. Sepse sakrifisa që është bo është shumë larkë pozita e sojë sot nga jo që është bo dhe risot, e që po bohet edhe sot. Gratë më rritojnë pozitë shumë atë favorshme, edhe më rrënë në LDP-s, edhe në institucione.